fjalë për duetet e një pas njëshme të Ledrit dhe Gjensilës. Por ideja e kësaj teme javore këtë herë nuk është të flasim për profesionalen e dy këngëtarëve, por për privatësinë e tyre. Ishte muaji prill, kur dysha janë pare kapur matë së bashku. Për të gjithë kujtuam se daljet e shpeshta ishim për shkak të paralajmërimit se së shpejti po vinë me një bashkëpunim. Makthe u plasua në fund të prillit, aty nisën ndryshimet e para. Në media ludoj se mes tyre ka më shumë se miqësi, por aty mbaroi gjithçka. 15 milion klikime për këtë prurje të re që shpejt u shndrua në hit, e afro 1000 komente ku shumica prej tyre janë pikërisht për afërsinë e tyre. Pas kësaj premiere janë bërë të shpeshta daljet e Vulës dhe Myrteza jashtë punës, por asnjëri as tjetri nuk e pohua një lidhje në horizont. Ama prisni, atas nuk e mohuan. Sigur vet po kanë dëshirë që të përflitën si çift. Po për këto pamje, çka do thoshit ju? Shikoni edhe një herë, binduni ju vetë në bazë të tatuazheve. Dhe pastaj bum, doli edhe një tjetër klip që dyshën e shfaqte më pranë se kur. Kur Gjensila e pa që u bëhet tepër të gjithë kjo histori, e tha këtë fjali për Ledrin. Për kolegun tim. Por jo, nuk na binde as pak moj Gjensil. Let Pelun ishte projekti i ri muzikor që ata e hodhën në treg 3 javë më parë, e që arriti të rëmbej hiç më pak se mbi 7 milion klikime. Nëse dysha po e shfrytëzojnë goxha mirë momentin që po përflitën, boll mirë valla po fitojnë para nga YouTube. Siç po e shihni, Ledri në fillim u tregua gentleman duke puthur dorën e këngëtarës nga Shqipëria, por më pas i injoroi totalisht gjatë performancës. Vlen të përmendet se këto pamje janë bërë virale. Ladies and gentlemen, are you ready? Dhe fundi epik i kësaj historie vjen me këto pamje. Po, pamjet dhe imazhet flasin më shumë se gjithçka. Por ajo që na bën përshtypje është se Gjensila po kryqëzohet në rrjet, ama jo dhe Ledri. Kjo nuk është as pak fair, sidoqoftë dashuria është një ndjenjë bukur, lum kush e provon. Në fund të fundit janë të dy prindër beqar, të bukur, të talentuar e mbi të gjitha, me famë e vëmendje të madhe. Secila do të donte një djalë si Ledri, ama duhet përmend gjithsesi se secili do të dëshironte një damë si Gjensila.